Kështu jam i gatshëm të ulem me Lulzim Bashën në çdo moment. Dhe t'i ofroj gjithçka ka në dorë shumica qeveristë të ofrojë. Kushte nuk kam. Kushtetutën e kemi të njëjtë. Dhe si tillë ne na takon ta respektojmë, se kush i afrohet një qendër votimi me mendje të keqe, djeg veten, ju zgjedhit. Sa e rëndësishme është që t'informohen të gjithë këta të fundit, se çfarë parashikon kodi penal për individin që prek një hallë të vetme të zinxhirit proces zgjedhor. Sepse jo gjithkush e di që kodi penal është shumë i ashpër në këtë aspekt. Dhe jo që nuk ja vlen të digjesh për politikën më kriminale të mundshme që të nxit të shkosh me këmbët e tua në duar e drejtësisë, po që mund të fus edhe në listën e zezë të dënuarve për krime zgjedhore, të cilve do t'u hiqet përgjithnjë e drejta e hyrjes në Shtetet e Bashkuara dhe në Bashkimin Evropian.